Është dita e qirimit sot 29 nëntor dhe ne ju pyesim nëse ka ndonjë gjë në jetën tuaj nga e cila do donit të çliroheshit. Pra ta hiqni qafë? Ka një nazist që ka hyrë në qafë për shembull, a kujtun se çfarë? Mundet që donit ta hiqni qafë, është e drejta e popullit që të ngrihet dhe të luftojë. Ju pyesni një kënd personal, do të pyesi Jerin fillim, pastaj Altini, pastaj Oltën, edhe mund të përgjigjem dhe unë në rast se doni, por pyetja është kjo. Mund të jetë një punë e keqe që mund të shirohesh, po nga e cila gjë ti do të shirohesh. Mund të jetë një person, mund të jetë një punë, mund të jetë një marrëdhënie, mund të jetë një ku diun tash një detyrim që ti ke një borxh, një kredi, po. Mund të jetë shumë gjëra. Janë shumë gjëra. Ti ke njërin ndonjë gjë në jetën tënde nga e cila do doje të ta hiqë qafën, ta shirohesh. Kam një dytë që jam çliruar nga një gjë e keqe. Nga një gjë e keqe. Nga Thuaje. Nga një situatë ose që i krijojnë njerëzit, kuptohet, jam çliruar nga kjo pjesë. Je çliruar nga një pjesë. Nga, domethënë, nga kjo lloj marrëdhënie me X person. Okej. Okay. Që nuk ka të bëj as, ishte thjesht marrëdhënie pune. Domethënë flasim për të rifituar lirinë. Për të rifituar lirinë, për të rifituar vetveten, se ndonjëherë kur gjendesh përpara gjërave që ty nuk ta merr mendje, mund dalësh pak edhe nga vetja. Nuk e di. Dhe... Jo, mund të dalësh ti pak nga vetja dhe mund thuash ndoshta gjëra që nuk do doje ti thoje. Mm-hmm. Jo sepse nuk e meritojnë, por thjesht del nga vetja. Del nga vetja, nga mërzia mund. Po, kështu që po mundojmë të çlirojmë nga mendimet negative. Kjo është tani, e citat. Në lidhje me këtë të parën apo është tjetër që kjo tash? Po jo, në përgjithësi është kjo mendimet negative. Që mund jetë edhe reflektim kështë njerëz. Ka shumë njerëz për shembull që përpiqen që të thithin energji pozitive në jetën e tyre, duke menduar pozitivisht. Është një lloj mendimi kështu new age, po themi që ti parashikon ka ulërim në studio, diçka po ndodh. Shikoj që ka për qëllim, e keni me jenë apo e keni kështu? Jo, kemi vetëm as. Doni atëherë urun ta jap fjalën ty që dëgjojmë se çfarë do. Po flasim lidhje me çlirimin nga njerëz, nga situata. Çfarë doni juve që të çlironi miq të dashur nga jeta juaj? 069 20 70 222, Altinin përgjigje. Jo, më thënë drejtën, s'kam asgjë për të çliruar, jam pothuaj se i çliruar nga çdo gjë. Është larguar edhe Gjermani i fundit? Dhe Gjermani i fundit. Apo largohet sot? Jo, ka ikur dje. Ka ikur dje. Atëherë, Olta, çfarë shikoj? Kjo është Kim Kardashian, më në fund është marrë vesh sepse është ndarë. Është ndarë bënte yoga me një instruktor nudo. Me një instruktor nudo? Pa. Ky ka qenë mashtrues. Kush është nudo? Mos kemi foto instruktori. Burri, jo, nuk doam ta shikoj. Jo, është kështu, është me rrjete, kupton. Domethënë, e zën pjesa ku s'do të par. Ashtu. Okej, mund ta shikojmë atë? Patjetër. Kim Kardashian që bën. Edhe prandaj është ndar. Ky i tha 1 2 3 herë vitash, po ti dalje se tani sulirua. Jo, tha se kështu është yoga. Ah, instruktori rindë nudo. E këto ndërkohë. Kush është Kim Kardashian nga kë? Këto po përpiqet Altinin të gjej. Ajo është Kim? Okej. Një nga këto dy. E rëndësi ka që njëra është Altin. Altin shifë me mundit. Wow. E mirë, po janë tipike hollywoodiane këto. Dhe një që ta thësh është biri një nëne të mëndshëm kështu, edhe thotë unë të ta bëj kështu, si ta bëj pikantë, kështu, jo nudo, çfarë quhet? Nudo bën gjithë. Nudo e para. Pastaj yoga bën gjithë. Atëherë sa do të bëj ta? Po ti kërshetosh të dyja? Del diçka që se bën askush. Perfekte, po. Atëherë unë thotë unë bëj yoga vetëm nudo. Është komplet marketing. Marketing. Është sigurisht një vajzë e mençur si Kim Kardashian, do shkoj ai nudo. Ai diçka ka. Diçka ka. Pakën është transparent me ty. Është drejt për drejt. Po sa drejt vrasësh mendin se çfarë fshi ky njeri? Ja e pam. Se do thotë që edhe nga ana e tij do një lloj kontrolli shumë të madh. Faktikisht mes kësaj është një mjeshtër i jogës. Mes kësaj mjeshtër ku ky kalonte mes për mes, kishte raste që edhe pengo. On fal të rrezik. E sikletë ishte kurmer me kthesa shpejt. Pritën. Se nëse sigur mbanë një aligator me vetë. Apo jo, me ka qenë njëri i rrezikshëm. Na shkruan Zana në fillim, Zana dhe Avniu, me qëra fjala, janë dy të rinj nga Prishtina, nga Kosova, që dëgjojnë rregullisht klubin e mëngjesit dhe thotë përshëndetje stafin nderuar, shkruan Zana në murin ton, shfrytëzoj rastin që të uroj të gjithë shqiptarët anë mbar botës për festën e flamurit dhe juve staf i dashur, të mos lodheni dhe përshëndes shumë mikun tim të çmuar, Avni Lugigjin. Lojon çfarë kafshe?
Po mendon Olta. Zonja dhe zotrin bëhuni gati për lojën, për cilën kafsh po mendon Olta. Okej, okay, është koha tani të luajmë. Olta ka menduar një kafsh pa buzëqesh për kamerat këtu në klubin e mëngjesit. Okej, okay, e ka. Mbyllur... Olta, falë, mund na dhurosh edhe një buzëqeshje për kamerat? Po, edhe një për kamerat. Çfarë kafshe? Çfarë kafshe? Hajde, le të shikojmë Olta. Cilën kafshë mendon ti? Mos mendon me zot lart. Mendonjëherë e thua ti. Dua ta gjej Altinin. Do ta provoj Altinin. Po unë më ulta do të gjej kush do të gjej. Hajde, mësill mirë mua, kush. Është një dështim i vërtet. A thua? Po, ja do shoh. Shikojmë presion psikologjik nga Olta mbi Altinin dhe Mierin, i kërcënon me një dështim psikologjik. Jo, ndoshta do të hyni në një depresion thellë mbas kësaj Altin, por shikojmë, është datë historike sot, shohim nëse do të bëhet histori edhe në klubin e mëngjesit me një dështim tragjik të Altinit dhe Jerit, siç kërcënon Olta. Miqdashur. Okej. Okay. Kafshën e kam parë. Jam duke pritur pyetjet nga Jeri në fillim, pastaj nga Altini që mezi pret. 069 20 70 222 është numri i telefonit për ju. 069 20 70 222, një dhuratë sigurisht për atë që ka për të fituar lojën, e do të jetë një goxha dhuratë. Ja, o... Është leshtor apo luspor? As leshtor, as lesh, as luspa. Wow. M'fali, ka flokë të gjata kjo kafsh? Jo, flokë gjata. Është gjitar si kafsh? Jo, gjitar. Jo. Është veshur kuqizi sot? Nuk është Olta. Me jeshile. Nuk është Olta. Veshur me jeshile. As Altini nuk është. Nuk ka mjekër një gjitha. Kujdes. Është zvaranik? Nuk është zvaranik. Fluturake? Që bërët qoshe më qoshe. Nuk është fluturake, Altini. Jo, nuk fluturon. Është insekt atëre? Jo. Jo. Kafsh pas ke menduar me Olta. Pa, jo thash, një dështim jo vetëm historik, por edhe psikologjik për ju. Ju sot do lini mendjen këtu. Imagjino, do t'ju marrim ne, do t'rasim prindrit, do t'i vinë t'ju marrin, pastaj aq keq do dështoni këtu. Kafsha është amfib. E gjetëm këtë. Jo, nuk është amfib. A merr frym kjo? Jo, në atë kuptim siç marrim ne. Është me shumë këmb? Me asnjë këmb. Ka këm fare. E po e gjeta, është asgjëja. Jo. Po frym smet. Okej, kujdes. Kënë natë kuptim s'ka. Jo, sigurisht që gjithë krijesat konsumojnë oksigen, Altin. Sepse ndryshe nuk jeton. Dakord, është kërpu. Dakord, por ne po flasim. As lesh, as luspa, nuk ka flok, nuk është gjitar, nuk është Olta, nuk është zvarani, nuk fluturon, nuk është insekt. Nuk merr frym ashtu siç marrim frym ne. Jeton në ujë apo në ato? Në ujë, jeton në ujë. Hajde më në fund për çështje pozitive dhe më mbush me nuke. Jeton. Atë ka zhgull të fort. Po. Na e pra. Ka zhgull. Atëre, a quhen butak këta? Butak. A quhen butak? Butak. Është butak. Pse ndihmon Blendi? Sepse merri shumë keq për ta. Unë nuk dua të shikoj që ti mbledhi me lopatë këtu në fund të emisionit dhe nxjerrim për jashtë. Këta, shikon si po thërmohet Jeri, pa nga pa, psikologikisht. Ha, Jeri, jemi butak me zhgual. E kemi hasur këtë lloj kafshe në filma vizatimor? E kemi hasur ne këtë lloj kafshe në filma vizatimor? Është bërë personazh, le të themi? Nuk e njoh, jo. Jo? Nuk e di. Atë në forma trupore ka dhe kështu zgjatime tip duarsh këtë gjumë, që më të quaj. Sëshe. Nuk ka gjymëtyrë të tillë, nuk ka gjymëtyrë. Hajet? Pjesë. Hajë te? Hajë. Në shukon? Qesh jeri? Jeri një gjë pa flok jeri, që hajë. Një gjë që jeton në fund të detit. Dhe nuk ka këmbë, kjo është e cudishme. Nuk ka këmbë për prap hajë jeri, nuk është gjitar për prap hajë. Unë gjeta, zakonisht të... Do më thënë kjo... Ha. Mund të hapet? Mund të hapet. Dhe mbyllet. Mund të hapet dhe mund të mbyllet. Po. Nuk është ajo që kërkoj ta. Jo, jo. Altin. Kur thash, a më ngatrove se nga që thash hat. Jo, bra, jo. Okej.
kjo bën perlën. A pra. Bën perlën. Kaq, nuk e di më shumë. 069 20 70 222. Po ta hapësh ndonjëherë mund të jesh edhe një perlë brenda. Mos ndihmoj Blendi. Ndërkohë që miqtë dashur, neve ju themi se për të luajtur për këtë telefon po mbledhim akoma telefonata, duhet të shkruani dua Vodafone dhe emrin tuaj, sa është rëndësishme, në 069 20 70 222 dhe do të luajmë më vonë në një quiz telefonik për një Vodafone 555 Blue Friends Fan Facebook. E, shiko, me që po flasim për përdorimin e sendeve të pasakonta, mm-hmm, për të bërë piktura, për shumë me sheqer, si që bën ky Joel. Joel, si e kishim emrin? Broshur. Broshur. Broshura. Mund të themi ndryshe, skocezët në fakt kanë bërë një ur me një material që zakonisht nuk përdoret për ndërtuar ura, cili është mendoni juve? Material që nuk përdoret për ndërtuar ura, por që e ka ndërtuar urën. Druri. Jo. Buk peshku. Jo. Litari. Jo. Letër. Jo. Plastik. Plastik. Oh. Plastik e ricikluar. Me shishe, me shishe. Wow. Me shishe, me bidona dhe me shishe tjera plastike, mbasi kanë ricikluar këta, 50 ton mbetje plastike janë përdorur për ndërtimin e një ure prej 30 metrash mbi lumin Tweed në Skoci. Kjo, ja, pak në diçka që mund të shërbej plastika. Është me të vërtet, jo vetëm që është bërë me materiale të ricikluashme, por edhe ura vetë është e ricikluashme. A, do më dhe një moment saktuar, më do marrë shurën. Mund të shmontosh, po, për 4 ditë e kanë montuar urën, pasi ishte bërë parafabrikuar në një fabrikë atje, mm-hmm, dhe me gjithë këto plastikat e ricikluara, këta kanë bërë këto pjesët, elementët, cilët janë montuar bashkë për 4 ditë, dhe është bollë e madhe ura, jo vetëm që është 30 metra i gjatë, por bollë e madhe dhe e fortë për të mbajtur edhe automjete. Kalojnë edhe kamion, një ur, po po, është një ur, wow, e vërtet, edhe kjo krijon edhe një hapësirë të re për se çfarë mund të bëhet, për shembull, me mbetje plastike. Me materiale të ricikluara. Ne na duhen ura këtu. Bënim sa ura plastike të mëdha. Copat më fundja nuk dhe vishte njëri për scrap pak. Interesante. Shumë e mirë. Mirë, ne do të shkojmë tani tek Ingrid bashkë me Zoin. Duhet të them se miq dashur, kemi do të hapim këtë letrën këtu. Midhja është kafsha që po mendonte Olta, në këtë rast jo një kafsh, por një butak. Gjithsesi, midhja është gjallësa. Mm. Duhet të tregoj një gjë Blendi, po. Me sa duket Google po ndryshon dhe mënyrën e të e konceptit të emrave për fëmijët që nuk kanë ardhur në jetë, por që do të vinë së shpejti. Okej. Okay. Se çfarë bëjnë prindrit në këtë periudhë, nga që duan që fëmijët e tyre të kenë një emër të veçantë, ndoshta që mos ta ketë askush, para se të vendosin emrin e tyre, Google-ose në internet. Mirë, po. Për të parë nëse ekziston apo jo, dhe kjo është bërë shumë në mod, le ta themi, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku është bërë dhe një studim, mm-hmm, në lidhje me këto. Paha. Dhe ky studim tregon se 64% e të pyeturve janë përgjigjur se kanë googluar emrin e fëmijëve të tyre para se të merrnin vendimin përfundimtar. Wow. Mhm. Ky lloj trendi i kërkimit të emrave në Google po përdoret gjerësisht anë mbam botës në mënyrë që të evitohen emrat e përdorur më parë dhe emrat e veçantë. Dhe një autore i librit me titull Emri Magjik i Fëmijës, Laura Wattenberg, shprehet për New York Times në lidhje me këto se dëshira për të pasur një emër unik i fëmijës kanë nxitur garën e të pafolurës, në thonjza kjo midis prindërve. Mm-hmm. Dhe prindrit shkruan emrin e fëmijës fillimisht në Google për të parë që ekziston fillimisht dhe kush e ka, dhe nëse ka rastisur një familje apo një çift i Shtetëve të Bashkuara të Amerikës që kanë dashur të vendosin emrin vajzës Kalia. Kalia. Po kur janë googlosur kanë parë që ishin tre striptiste me këtë emër. Kalia. Dhe e kanë ndryshuar. Nga Kalia ja kanë vendosur Kaleja. Pse patën frikë mos u bëj gjosa striptiste? Sepse e paraqyqën si emër. Se çka striptizmi? Nuk e di, por ata e kanë paraqyqur këtë lloj gjëje. Dakor. Dhe kjo duket sigurisht është një fenomen që është duke u rritur. Kalia është kështu si nga që do të jetë një femër si kalë, madhe apo kalia. Ndoshta. Të gjitha femrat Blendi janë kurioztare të dinë se çfarë mendon një mashkull kur e takon këtë femër për herë të parë. Unë pikërisht ai dini se do t'ju tregoj se çfarë mendojnë meshkujt kur shohin një femër. Oh, wow, nëse e kanë bërë unë, janë studime. Kur shohin një femër, kur e takojnë një femër. Kur e shohin, pasi e kanë parë dhe e kanë takuar një herë. Okej. Okay. Atëherë, e para fare se çfarë mendojnë meshkujt është kjo. Lëkurën e ka aq të butë. Pavarësisht se femrat mund të shihen në pasqyrë dhe fillojnë ankesat pafundësisht, por për meshkujt jeni të bindura që lëkura juaj do u duket gjithmonë më e butë. Po për vete, po pra unë për vete pa e prekur se them. Sytë mi për shembull nuk i kam me procesor butësie. Mm-hmm. Syt kur e shikoj diçka, po se preka me dorën nuk e ndjej. Thuhet këtu Blendi se nuk është e rëndësishme kanë vendosur një femër krem apo jo, por
Meshkujt e kanë 20% lëkurën më të trash se femrat. Oh, jeri, dhe në sy duke që kur është lëkura më e butë apo jo. Ne kemi pra lëkurë krokodili. Dakord, okay, jo, kështu thuaj që është 20% më me trash. Them me pavërtet, po gjithsesi. Nëse mendojmë për lëkurën, mendojmë për gjëra të tjera para lëkurës. Kështu thuhen nga studimet që janë bërë. Okay. Sot studimi, jo jeri. Jo. E dyta që mendojnë është adhuron aromën e saj, por femrat duhet kenë kujdes mos përdorin parfumet e rënda, sepse po flasim për aromën natyrale të lëkurës së tyre, që mashku nuk është se e haron kollaj, nëse ajo është e këndshme, kuptohet. Sigurisht. Por edhe kur është e pakëndshme, nuk është se e haron kollaj. Jo, gjithashtu e mban mend, por e mban mend. Kjo nuk do të thotë që nuk duhet të keni higjienën tuaj personale të përditshme, por keni kujdes me aromat e parfumeve që përdorni. Okej, faleminderit. Të jenë të buta. Tjetër. Përse nuk mund të shoh gjithçka? Është një pyetje tjetër që ja bëni mashkull vetes. Po. 56% e femrave nuk janë të kënaqura me pamjen e tyre të jashme, thuhet. Prandaj vishën. Shumica e femrave me rastin kur shikohen në pasyrë vërejnë apo dallojnë gjëra që vetëm syri i tyre i sheh, por të jeni të bindura që mashkulli nuk do i vëre. Paktën në takimet e para. Po. Se për ato po flasim. E kuptoj. Ato nishanin e madh që i kanë ball. Po mirë, ato, un po flas. Ato nishanin sa 500 lekë nuk e vëre mashkulli fare. Po flas për gjëra celulitë për shembull. Për gjëra, nëse ti nuk e ke zbuluar, nuk është mashkull. Çfarë celulari ka? Po, çfarë celuliti ka? Celuliti, ah, celuliti. Dhe fundit fare sa të famë të mirë. E kam celulitin e kam Vodafone. 63% e meshkujve do të donin që të humbisni në peshë, por kjo nuk është se e vrasin mendjen fort në takimin e parë që se si duken. Të njëjtën gjë thuhet që femrat e kanë më problem në krahasim me meshkujt. Pra nëse meshkujt e kanë 63%, meshkujt femrat e kanë gati 20% më të lartë se meshkujt. Okej. Okej. Mbaruam. Mbaruam. Faleminderit Jeri. Jo, Jeri, shumë gjëra të tjera. Ai dini se